Gërshetimi i njohurive teorike me ato praktike më së miri e dëshmon nivelin e mësimdhënies në institucionet e arsimit, siç është rasti me shkollën International School of Prishtina ISP, që funksionon në kuadër të kolegjit Mehmet Akif, një institucion privat i arsimit në të cilën mësimit i ndjekin nxënësit e disa nivele, duke filluar nga i parashkollor, fillor e i mesëm. Gjatë një vizite që i bëm kësaj shkolle, por edhe kolegjit, kjo u dëshmua më së miri. Stafi mësimor dhe nxënësit ishin të motivuar që në kuadër të javës së lëndës së kimisë të demonstrojnë tërë ato shkallësi të fituara gjatë procesit. Mesimor. Por është knaci e jona të punoj me ta, të ofrojmë mundësi të krijojmë vetbesim të realizimit të punës së tyre në një formë pak më ndryshe. Në veçanti, emocion të veçantë, gjatë kësaj jave të kemisë na kanë lënë dhënë nxënësit e klasës 7, 8, 9, të cilët për herën e parë janë në ambientet e shkollës. Dhe ka qenë një rast i mirë në ndërtimin e vetbesimit të ta që mund të japin më tepër se sa librat edhe fletoret e ato që i ofron pjesa teorike lëndës. Java kimis zgjat për 7 ditë. E filluam ne të parët, do të thotë brenda javës, e filluam ne të parët nga me lëndën e kimis, për ndryshe të gjithë kolegët e mi nga segmentet tjera, qoftë shoqërore, qoftë edhe shkencore, e kanë nga një javë gjatë vitit. Dhe brenda kësa javës nxënësit japin punime të pavarëra që nuk i marrin tek ne, do thot, si të gatshme, por do të hulumtojnë qoftë internetin, qoftë materialet tjera edhe do të realizojnë punime, qoftë ato në formë të panove apo si që patë në formë të eksperimenteve. Së bashku me nxënësit e tjerë, po mundohem që të bëjmë organizime sa më të shumta, cilat janë interes të nxënësve, edhe të arrijmë më tepër për në aspektin praktik, nga ajo që pritet prej ne në aspektin teorik prej librave. Siç e tha profesoresha, të shohim për nga afër atë çka ne e punojmë në mënyrë teorike. Kësaj radhe kemi filluar me javën e kimisë, ku kryesisht janë koncentruar klasët 7 deri në 9, të cilat për herë të parë kanë pas mundësinë me pa nga afër aktivitete të tilla. Mirë po, do të vazhdohet me aktivitetet dhe javët e tjera nga departamenti fizikës, departamenti biologjisë, departamentet e tjera nga secila shkollë. Ashtu si që patët mundësi me po edhe vetë, për te aspekti teorik, kemi mundësin që me punu eksperimentet apo punën praktike që kërkohet, edhe jo vetëm që përmbushën ato kërkesat që duhet, dhe me thonë që një nxënës të mbërri ato kriterat apo objektivat të një mësime, mirë po i te i kalon ato. Se kjo shkollë po dëshmon suksese, e thotë edhe përgjesi kësaj shkolle, Ajhan Altash, ai madje nuk heziton t'i përmendë edhe sukseset e fundit të shkollës, me mburje flet për rezultatet arritura në disa olimpiada të mbajtura jashtë vendit e që kanë pasur karakter garues. Shkolla ofron aktivitetet e shumta, si në kuadër të gjuhëve, por edhe të lëndëve tjera. Kemi marrë pjesë në 2 olimpiada në Angli dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nxënësit tanë nga aty janë kthyer me medalje. Kjo flet për përkushtimin e këtij institucioni më rëndësi, ka thënë Ajhan Altash. Për punën e mirë të këtij institucioni kanë folur edhe mësimdhënësit e tjerë, madje kanë shtuar se krahas procesit edukativ arsimor, shkolla ofron siguri, komoditet e kushte edhe për aktivitete jashtëshkollore. Sa i përket kushteve, mund të them lirësh se kemi vizituar edhe shkollat e tjera, edhe dua të përmend se jam edhe si prindë prej 15 vitesh këtu i kam shkolluar edhe fëmijët e mi, djemët e mi, dhe mundem lirësh të flas për kushtet e shkollës që ofron International School, duke filluar nga pastërtia, duke filluar nga ushqimi, duke filluar edhe nga siguria, edhe një arsimim të mirëfillt dhe kualitativ. Mësimi pa aktivitete nuk është interesant dhe është i kotë. Aktivitetet kanë vend, zënë vend shumë të madhë në shkollën tonë, në kolegjin tonë. I japim rëndësi edhe të nxjerrim nxënës të talentuar, i japim rëndësi edhe klubeve, se cilin nxënës e gjenë vetin në cilin klub dëshiron të paraqitet, aktivitetet, shëtitjet, vizitat në për institucionet, të gjitha ato bëhen në kuadër të plan programit dhe ka një lidhëmëri me mësimin që zhvillojnë. Aktivitetet janë pjesë përbërse e mësimdhënjes këtu, në se cilin lëndë, nga gjuha shqipe, nga matematika, nga njeriu dhe natyra, do me thonë edhe lëndë shkencore, edhe ato shoqërore, pa tjetër të duhet të kenë një korelacion, një lidhëmëri të madhe aktiviteti me mësimin. Marrin pjesë të gjithë nxënësit nga klasa e parë deri te cikli i lartë. Në këtë shkollë janë të kënaqur edhe me numrin e nxënësve, bazuar në dinamikën e tanishme, nuk po planifikojnë që të kalojnë edhe në nivelin e lartë të studimeve.
Şu anda okulumuzda 565 öğrenci aktif olarak. Aktiviti kemi 565 nxënës, gjë që përbën një numër të mirë. Shkolla ka kapacitete për të përfshirë edhe një numër më të madh të nxënësve. Aktualisht nuk kemi duke punuar për të zgjeruar veprimtarinë edhe në shkollimin superior, ka thënë Altash. Sidoqoftë, në këtë shkollë me këto kushte ja vlen që të sfidohesh. Këtë mesëmirje tregon suksesin e nxënësve të kësaj shkolle.